أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريم ذل دريمت إتقوين الله عز وجل صلوات الله سلامة يدرقين محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشير الله عز وجل شهم بتا بفامين نتيم بشوك تتيسين شر بسنك dhe me gjithë ata që pasojnë deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar agjërues dhe agjërues, jemi në syfyrën e fundit të këtij muaji të bekuar Ramazan dhe me lejen e Zotit xhallahu ala do ta bëjmë një rezumë të ligjëratave që i kemi mbajtur pas iftarit, pra gjatë këtij muaji të bekuar Ramazan, ashtu siç kemi bër rezumë të ligjëratave që i kemi mbajtur pra në syfyr 27 syfyre me radhë. Për çështjeve që jemi munduar me ndihmën e Allahut azza wa xal me i trajtuar pas iftarit, pra tema kryesore ka qenë se a duhet apo si duhet me e kuptu na drejt ardhin e këti muaj Ramazan dhe se çka na ndihmon neve që t'i bojmë veprat sa më kualitative gjatë këti muaj të bekuar Ramazan, duke e ditur që kemi qenë në një garë e cila është garë e madhe, në të cilën garë pra dalin fitimtar ata që synojnë kënaqësinë e Allahut azza wa xal, dalin fitimtar ata që e synojnë xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. Andaj besimtari musliman i përvjel pra krahët e ti, besimtari musliman pra është mundu që këtë muaj të kalol ashtu si është mësmirin dhe mënyrë që të kënosh Allahun azza wa xal. Pra kemi të rajtu disa qështje të cilat në ndihmoj neve me e kuptu pra drejt këtë Ramazan, këtë agjërim, në mundsoj neve me e kuptu drejt pra këtë garë madhështore cilë është gara e agjërimit. Pastaj kemi folë edhe për temat të ndryshme pas iftarit, prej tyre kemi trajtu çështjen se ki muaj i bekuar i Ramazan, pra prej mësimeve që na jep ka qenë edhe pra se na mëson neve durimin, na mëson neve sabrin, se si muslimani duhet me qenë durimtar edhe sabrli gjatë jetës së tij, nga se çish ka thënë shejkul islam ibn Taymija, bi sabri wal yaqin tanalu al imamatu fi din, pra me sabër edhe me bindje arrihet imam bllëku në fenë Allahu subhanahu wa taala. Pra dashuja Ibn al-Rajabi rahimullahu ka thënë, lloji më i mirë është i durimit agjërimi, nga sa agjërimi përmbledh tre llojet e durimit. Është durim në zbatimin e urdhrave të Allahut azza wa xal, pra për ta kryer agjërimin. Është durim në largimin nga ndalesat e Allahut azza wa xal, që Allahu ja ka ndaluar agjëruesit me ngrënë edhe me pi, pra gjatë periudhës prej kohës së iftarit deri në kohën e syfyrit, dhe të largohet prej kohës së syfyrit deri në kohën e iftarit, të largohet nga gjëra që e prishin agjërimin e tij apo e njollosin. Dhe gjithashtu kanë thënë ulemala, pasi që njeriu i le gjërat e këndshme për të, edhe pse normalisht shpirti pra anon ka ato gjëra. Për këtë arsye pejgamberi alayhisalatu wasalam ka thënë se Allahu xhël ka thënë një hadith kutsi, kullu amalu ibn adam lahu illa as-sawm illa as-siyam fa innahu li wa an ajzi bih innahu taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli. Çdo vepër e birit të Ademit është për të, përveç agjërimit, i cili është për mua dhe unë shpërblej për të. Aja ka lënë epshin, ushqimin dhe pijen për mua. Andaj në agjërim gjendet edhe lloji i tretë i durimit, ai durim, ai është durimi ndaj caktimeve të dhimbshme, të cilat i përjeton besimtari, siç është pra uria edhe etja. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thonte apo emërtonte agjërimin si muaj i durimit. Llojet e sabrit kemi cek se janë tre lloje, siç ka thënë Ibn Kaimi rahimullahu, as-sabru bi i'tibari mutaalliqa thalathu aqsam. Pra sabri është tre lloje: sabrun alal awamiri wa ta'ati hatta yuaddiha, sabri në durimin e zbatimit në urdhën e Allahut azza wa jalla derisa të kryen ato besimtari musliman, wa sabrun anil mahali anil manahi wal mukhalafat hatta la yaqa fiha, durimin në largim nga ndalesat derisa të mos bjerë në to, edhe i fundit as-sabru wa sabrun alal aqdari wal aqdhi hatta la jetë sakh taha, pra derisa të bon sabër dhe durim në caktimet e Allahut azza wa xal, pra në mënyrë që mos të ndjehet pra i nevëritshëm edhe mos të mlefoset me se gjëra që i ka caktuar Allahu azza wa xal. Ishte pra prej çështjeve që i kemi trajtuar gjatë iftarit në këtë muaj të bekuar Ramazan. Gjithashtu kemi thënë që iftari është apo Ramazani na mëson pra muajin e bujaris, na mëson bujarin, dhe se në këtë muaj pra besimtarë musliman thirën me zveti në iftar, edhe është shans për të përmirësuar raportet me familjarët. Siç ka thënë
Pejgamberi alayhi salatu wasalam, pra siç ka thënë Ibn Abbas radhiyallahu anhu për pejgamberin alayhi salam, kanë rasulullah salam ajwadun nas, i dërguar Allah ishte njeriu më bujar. O kanë ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril, kurse bujarinë e tij e shtonte në Ramazan, sidomos kur takoi me Jibrilin. O kanë yalqahu fi kulli layla min Ramadan, dhe u takonte pejgamberin me Jibrilin çdo natë të Ramazanit, fe yudarisuhu al-Quran, emsonte leximin e Kuranit. Fel Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu pra më i hajrit në punë të mira se sa era e cila vjen me mirësi. Dhe prej gjërave që normalisht është Ramazan dhe është e kërkuar është dhënia e iftarëve për agjilusin, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men fatara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayri an la yanqusa min ajri as-sa'imi shay'an, pra kush i jep iftar një agjilusit e ka shpëblimin e ti duke mos i paksuar asgjë nga shpëblimi i agjërusit, dhe hadithi është i vërtet. Dhe normalisht, përderisa është muaj bujar dhe muaj i bamirësis, atëre normalisht bamirësia për mas të afërmeve, aso bamirësia më kërësore që duhet me bo njëri ju është, bamirësia ndaj për një vëtë ti. Për të asyjer një njëri të këpigamet sëmë, si që të smëton e Burejra, thëtja Rasulullah, me në haku nësi bi husni haso hibeti, o i dërgullë Allah, kush për njerëzve, pra, meriton respekt më shumë prej meje, kale umuk, thumë me kale, kale umuk, dhe i sa përsi të tërherë, pra, pasaj tha, nona, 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 pasaj tha, baba jotë. Andaj, shumë prej njerëzve, apo prej djelmëve të ri, pra, kanë qenë një gjenje që të darkojnë iftarët të ndryshme, me shokët të tyre, me shokët e punës, edhe kështu moral biznisit, mirë po, ndoshta dikush për tyre, pra, e ka nashkalu nonën dhe babën dhe nuk ka gjetë hapsir, dhe nuk ka gjetë moment që të darkoj iftar apo të servoj iftar prindrëve të tyre. Gjithashtu, besimtari musliman, pra, e ka shfrytzuar Ramazanin që t'i përmirësoj lidhët farefisnore dhe t'i jep normal iftar familjarëve të vet në mënyrë që ky iftar bëhet sebeb dhe shkak që raportet e tyre të përmirësohen. Për atë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith vërtet, men sarrahu an yabsuta alayhi rizqahu aw yunsa'a fi athri falyasil rahimahu. Kush dëshiron të zgjerohet pra risku dhe të shtohet ymri, letë për kujdeset për farefisin. Ata Ibn Rabah thot, të jap le derhem adahu fi qarabati habu ilayya min alfi adahuha fi faqa. Qala lahu qail, ya aba Muhammad, wa in kana qarabati mithli fi al-ghina, qala wa in kana aghna minka. Thot Ata Ibn Rabah, të jap një dirhem, pra të jap aty farefisit të mosh më dashur për mua, se të jap 1000 dirhem të njerëzit e varfër. Njëri i tha, edhe në qoftë se është sa unë i pasur, a i tha në qovë se është më i pasur se ti, është mirë të aktek i afërmi me dhonë një gjithë të tjilë. Dhe normalisht, bujaria dhe sadakaja është e kërkua është doherë, dhe i tjilë ka thonë, ka qenë pejgamberi se mështë e kemi mësu në ligjëratët e, para dhe ligjëratëve pas iftarit. Por, normal, besimtari musliman është bujarë dhe japë sadaka çdo kohë, por Ramazan e shpeshton një gjithë të tjilë. E Buhariu transmeton se pejgamberi selam ka thënë, kullu salama min an-nasi alayhi sadaqa, kullu yawmin tatla'u fi shams ta'dilu bayna ithnayn sadaqa, wa tu'inu ar-rajulu fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha aw tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa, wal kalimatu at-tayyibah sadaqa, wa kullu khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, wa tumitu al-adha 'an at-tariqi sadaqa. Këtë hadith alayhi salatu wasalam na tregon për shumë lëshmërin e lëmoshës apo lëshmërin e sadakas. Pra të ashtu e tha, për shdo një që ka njëri në trupin e ti, duhet me dhonë sadaka. Mirë po për shdo di që djeli, nëse i pajton dy njerëz, pra dhe kjo është sadaka. Pajtimi i dy njerëzve, i dy familjarve, i dy bashkëshortëve është sadaka. Nëse i ndihmon njëri që të ngarkon devën e ti, ose i angrit dhe një mal ati me devën e ti, edhe kjo është sadaka. Gjithashtu fjala e mirë është sadaka, me e këshillu dikend, me e përmisu një vepër të dikujt, është sadaka. Çdo hap që ecë njeriu drejt namazit është sadaka, dhe largimi i pengesave nga rruga është prej sadakave apo prej lëmoshave të kërkuara. Andaj, pra, kjo ishte njëra prej ligjëratave që e kemi marrë dhe normal folëm 2-3 minuta rasoj për të treguar se pra kemi folur ke përket ligjërat. Gjithashtu kemi thënë që ky muaj i bekuar Ramazan është muaj i Kuranit, për të syë Allahu Azzelel na ka treguar që shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayinatan min al-huda wal furqan. Muaji Ramazanit pranë të filloi shpallja e Kuranit, është udhërrëfyes për njerëzit dhe shëruës i rrugës së drejtë dhe dalluas i të vërtetës nga gënjeshtra. Për të syë edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra çdo natë vinte Jibrili alayhi salatu wassalam pra në natë Ramazanit për t'ia lexuar Kur'anin, dhe normal Ramazanin e fundit pra i bëre dy hatme, pra dy herë
i e lexoi Ali Xhibrili alayhis salam, pra pejgamberit alayhis salam, librin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo hadith na tregon për madhështinë e Kuranit, sepse është i veçuar me fillim të zbritjes së Kuranit këtë muaj, edhe me krahasimin e shpallës shumë herë nga Xhibrili alayhis salam, që do thotë Xhibrili ka zbritur shpesh, e me zbritjen e Xhibrilit alayhis salam atë kanë ardhur edhe shumë të mira dhe begati që nëse ndalemi dhe i numërojmë nuk mund të numërojmë atë begati. Dhe normalisht shifë qarë se sa ka shpëzu Ali Sallatu Wasallam pra kohën në Ramazan. Dhe normalisht vlera kohës arrijet me shtimin e ibadeteve. Vazhdimësia me leximin e Kuranit shkakton shtimin e begative dhe mërsijeve. Dhe shtimi e adhurimeve në fund të jetës. Dhe përkujtimi i njeriut dhe më thonën se dita e Ramazanit ecë shpejt edhe netët si shkan eze si shkan kalu. Por ato shfizohen dhe ato net dhe ditë ruhen dhe janë argument për ty para Allahut Azza wa Jalla, nëse ti shfizon me ibadet, qof dhikr, qof lezim i Kuranit. Para tanë, devoqëm e kanë lezu shumë libin e Allahut Azza wa Jalla. Për shembull thot Ibrahim an-Nakhawiu kana al-aswad yahtimu al-Qur'an fi Ramadan fi kulli laylatayn fa kana yanamu bayna al-maghrib wa al-isha wa kana yahtimu al-Qur'an fi ghayr Ramadan fi kulli sit layal. Thot Ibrahim an-Nakhawiu aswad ad-duwayliu e përfundonte leximin e Kuranit në çdo dy natë gjatë Ramazanit, vetëm mes akşamit dhe yatsis fa flente, gjithë ditën rrinte zgjuar edhe gjithë natën rrinte zgjuar, flente pasi që prishte iftarin dhe flente deri në kohën e namazit që çaqis çdo ditë të Ramazanit. E jashtë Ramazanit e përfundon lexime vetëm për 6 natë, që do thotë shumica e kohës i ka kaluar duke lexuar librin e Allahut subhanahu wa taala, nga se normalisht ky muaj është specifikuar dhe është veçuar me zbritjen e këtij libri famlar të madhështor, dhe çdo kush që ka punuar me këtë libër, pra Allahu e ka nderuar atë dhe e ka ngrit, siç bëri me pejgamberin alayhis salam që i zbritja e Kuranit Zoti e ngriti, siç bëri me Xhibrili alayhis salam që ajo bose përmes tij Allahu e zbriti Kur'anin dhe e bëri prej melekeve më të dalluara Allahu Azza wa Jall, dhe kështu ka me vepruar me çdo krijesë që ka pasur me Kur'an Allahu Azza wa Jall e ka ngrit. Katadaja e përfundonte leximin e Kur'anit për 7 ditë, e kur vinte Ramazani pra e përfundonte për 3 ditë, kurse 10 ditën e fundit e përfundonte çdo natë muajin e bekuar të Ramazanit. Këto dy gjëra i ka cekur pra Imam Dhahabiu në librin e tij Siru A'lami an-Nubala. Imam Shafiu përfundonte leximin e Kur'anit 60 herë pra gjatë Ramazanit, që i bjen pra çdo dy hatme brenda ditës. Musa ibn Muavija thot, u largova nga Kajravani dhe nuk vendosa dhe nuk mendosha se në kusht është më i devotshëm se Behlul ibn Rushdi. Thot, gjersa u takua me Waqi ibn Jarrah, ai lexon gjatë Ramazanit për çdo natë nga një hatme dhe një të tretën e Kuranit, i falë të 12 rekate namaz duha dhe falet nga dreka deri në iqindi. Pra, shumicën e kohës e kalonte pra në namaz edhe në lexim Kuranit. Edhe këtë gjë e cek edhe Imam Dhahabiu pra në librin e tij Siru A'lami an-Nubala. Pastaj thot Misbah ibn Said, Muhammad ibn Ismaili pra fjala për Buhariun gjatë Ramazanit për çdo ditë e përfundonte nga një herë leximin e Kuranit, kurse pas travive për 3 natë e përfundonte nga një hatme. Gjithashtu prej gjërave që kemi folur është edhe bukuria e këtij Ramazanit përveç Kuranit, është edhe bukuria e namazit të tarawive. Kjo tregon Abu Huraira radhiyallahu anhu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadith e vërtet se i dërguar Allahu ka thënë: "Men qama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kush e fal namazin e tarawive të Ramazanit me besim dhe shpresim se i falë mëkatet, pra Allahu xhelal i afal mëkatet që i ka bërë më herët. Pra fjala për mëkatet e vogla. Andaj bukuria e këtij Ramazanit ka përfunduar sonte, që do thotë më nuk do të ketë namaz të tarawis me xhamat, me shpresën e Allahut Azza wa Jalla që ndoshta jemi gjallë dhe vitin tjetër që ndoshta mirë, edhe prapë do të frekuentojmë në këtë begati të Ramazanit, pra falë namazet e tarawive, i mirë ai i cili domthon e ka anashkalu këtë begati të madhe. Për ta syë thotë Imam Nawawi rahimullah, thotë është për qëllim duke besuar dhe duke shpresuar, do thotë në vlerën e saj është e vërtetë dhe duke shpresuar vetëm në Allahun, ajo në shikimin e njerëzve e as gjërat që bien ndesh me sinqeritetin e besimtarit. Të parë ton bënin ibadet shumë, bile pejgamberi sa më ka thonë për namazin atë që është debu salihin, është cilësi dhe veçuri e njerëzve të devotshëm. Rasmat thot Ali ibn Madini rahimullah, kana Suwayd ibn Ghafala yu'minan fi shahr Ramadan fi al-qiyam wa qad ata alayhi 20 wa 100 sana. Thot Suwayd ibn Ghafala thot na falte namazin e natës gjatë Ramazanit, o fjalë namazin e travis, ndërsa ai kishte 120 vjet. Këtë tekst domon dhe biu në Siru A'lami an-Nubala. Pra ata jetonin me Kur'an, edhe pse ishte i shtyrë në moshë, ishte 120 vjet, por e falte namazin e natës, pra dilte imam nga dashuria e madhe që e kishin njerëzit dhe të parë ato ndaj ibadetit dhe adhurimit. Gjithashtu besimtari musliman pra
e shton dashuni familjare vëllazore në Ramazan, për shkak se ai thret në iftar të afërmit, shokët, kolegët dhe kështu me radhë, dhe normalisht, pra, është muaj i kujdesjes për të varfrit dhe përmes sadakatul fitrit apo dhuratave të Bajramit, ai afrohet me ta, edhe normalisht shtohet dashuria mes tyre. Ramazani është muaj i lirimit nga zjarmi i xhehenemit dhe normal me shpresë mbetemi te Allahu xhel që e kemi fitu pra këtë begati. Pra falje dhe lirimi nga zjarmi shfaqet nëpërmjet këtyre tre gjërave: agjërimi i Ramazanit, namazi i natës dhe ngjallja e natës së katërt me ibadete. Dhe kush i ka përjetuar apo kush i ka vepruar këto gjëra, me shpresën e Allahut Azza wa Jalla mbetemi që Zoti Xhelaluala e ka liruar pra nga zjarmi i xhehenemit edhe ja mundson xhenetin. E para është agjërimi i Ramazanit, e dyta është falja e namazit të tëravive, edhe e treta është kalimi i natës së katërt me ibadet dhe adhurim. Nëse i ka plotësuar këto tre gjëra muslimanët gjatë këtij muaji të bekuar Ramazan, me shpresën e Allahut Azza wa Jalla që i tillë do të jetë prej të liruarëve nga zjarmi i xhehenemit dhe do të jetë prej banorëve të xhenetit. Për shkak të arsye ka thonë pejgamberi selam, walillahi utqa'u minan nar wa dhalika kull layla. Pra Allahu Azza wa Jalla çdo natë Ramazanit liron njerëz nga xhehenemi, edhe kjo ndodh çdo natë të këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Dhe ne me shpresën e Allahut Azza wa Jalla që me këtë ibadet, ndoshta se kemi bëu sa duhet, ndoshta se kemi bëu mundin çu duhet, por mbetemi me shpresën e mëshirën e madhe të Zotit Xhelalualla që ne të jemi prej të liruarve nga zjarmi i xhehenemit. Edhe pse kemi gjënoa mirë, po mëshira Allahut është e madhe dhe me shpresën e Allahut që Allahu na ka liru, nga se i kemi praktikuar inshallah tre gjëra. E para është kemi agjëruar, me e dyta kemi falë tëravit, edhe e treta e kemi falë namazin e natës, pra në natën e Kadrit. Andaj me shpresën e Allahut që kanë thonë moja kush i ka praktikuar këto tre elemente bazike në Ramazan, ka me qenë i liruar prej zjarmit të xhehenemit dhe i falur. Edhe argumentet e tilla ka shumë. Për shembull, hadithet që transmetohen nga Abu Huraira, men sama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush e ka agjëruar Ramazanin me iman, besim dhe me shpresën e Allahut Azza wa Jalla se Allahu ja ka pranuar, i falet e kalura. Kjo argument i parë. Argumenti i dytë, men qama, nga i njëjti transmetues Abu Huraira, men qama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush e ka kaluar Ramazani duke i falë teravit pa ndërprerje, me nkamë është mi falë teravit pi fillim me mbarim me imam, mos mu largu pi imamit. Kush i falë teravit me imam të gjitha pa përjashtim, ose në familje në shpi, mos i s'ke pas mu si në gjami, ose në gjami, pra a i cili e ka falë teravit, pra thot për i nga nësem Allah ja falë gjunat e kalura, nëse i ka falë me besim plot edhe me shpes në shpëblin e Allah. Edhe argumenti tret, që ka shumë argumente, por tre po i veqojt sakta, thot pejgamberi se men qama lejlatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush e kalon natën e Kadrit me shka, me namaz, thot me bindje se kjo natë ka vlerë të madhe te Allahu, se Allahu ka zgjedh këtë natë, edhe me shpresë Allahu ka premtuar premisa të mëdha. Kush e arrin këtë natë, Allahu ja fal gjunat e kalura. Allahu akbar. Tre argumente të shkurta, qarta, edhe argumente që ndoshta do të mjaftonin që na të garonim me të madhe në këtë muaj të bekuar Ramazan. Andaj i lumjaj që ka agjëruar, i lumjaj që ka fal namazin e teravive dhe asnjë teravi nuk i ka ik, i lumjaj që e ka arrit natën e Kadrit. Këto tre shkaqe kanë thonë ulemaja e bojnë muslimanin që me dal i falur prej gjunave, edhe me dal me fal Bajramin, edhe mu kthy te shtëpia, pra i buzëqeshur, i falur te Allahu nga gjunohet, edhe i pranuar, edhe xheneti është bërë gati për te. Allahu na mëson që ta kemi arrit këtë mirësi të madhe, nga se Allahu e di më mirë se a jemi gjallë vitin tjetër apo ndoshta edhe jemi gjallë, por nuk jemi shëndosh dhe mirë dhe nuk mund ta përjetojmë këtë muaj të bekuar, çish pa të mundësi me e përjetuar pra në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Gjithashtu kemi thënë që Ramazani prej gjërave që na mëson është se na mëson pendimin. Dhe se muslimani duhet mu pendu të Allahu Azza wa Jalla, qysh kanë thonë ulemaja, njëri për tyri Ibn Qayyim rahimullah ka thonë, është obligim njeriu të pendohet nga pendimi nëse e ka vendu pendimi. E ka vanu qysh, e ki bu para Ramazanit në gjuna, muin Shaban për shembo, ose muin Rajab, ka hy Ramazani, edhe te e ki vanu pendimin një muin e gjys, ose dy muin. Kusht ka garantu që ki me nejti gjall, kusht ka garantu. Pse kjo vanim, ka ndonë nga ignorancë. Ka thonë ulemaja, është obligim para se me kërku Allah me ta falë atë gjuna, me thonë o Zot, më falë që e kumë vanu pendimin edhe faleminderit për e tje që s'ma more shpirtin.
Kjo është pendimi i parë, që është obligim me kry. E dyta, pastaj, ja të sekë Allahu të zogjel, gjunojnë që ty të preokupon, që ti e ki vepru edhe që i vanu prej soj. Shikoni, nëse hapëmi Kur'ani, për 150 ajete, gjemë që flasin dhe të pendimit. Edhe si cilë ajet fol formën ma joshse. Kur gabon e vladin dhe i prindrit, prindis i fol, bërtet, do shta që të pishpijes, e ofendon, përmëndoni Allahu subhanahu wa ta'ala. Për të syve pejgamberi sa kur e pa një non që i kishte fëmia luftë edhe ja gjetën pa e përqaf edhe po le po kanë me të madhe. I tha pejgamberi sa në shokut vet shembull praktik. Edhe pse shembulli më i mirë tekon Allahu ta xhel, i tha etaraun ne hadhil um. A mendoni që çike non këtë këto çaste? Edhe vladin e vet në zjarr. Tha ja Rasulullah, s'ka mundsi non a bon kabull vet me një zjarr e mos më lënë vladin e vet. Tha pejgamberi sallam, Allahu azza wa jalla është më i mëshirshëm për juve se sa kjo nën këto momente për vladin e vet. Se Allah i ka nën dhe nën mëshira vesh një bre ka zbrit në tokë, vesh një. E çat mëshir, shumicën e saj e kanë dhënë në zemrën e nënës. Për ta syje e gjejmë që nëna çka më si bën e vladit. Tan na zezë ja bën. Është ngjendje me këtë dunjan më hungur iftar, mirë po me nënën nuk gjen kohë. Edhe prap, nëse shkon për bajram, nëse shkon për bajram, prap nona e mërpret. Pra të arsye, transmetuar për e Lukman Hakimi që i ka thonë djolit vetë, apo do me të apru një grush dhe pi zalit gjehnemit, gjenetin falli. Ka thonë o bopë si ka mundësi, gjenetin thosh këtë dunjo. Edhe ka shku tek nona vetë. Edhe ku i ka pas kom nona ullur tok, ja ka hek komën e djath edhe ka mush një bardak me dhej. Edhe ka pas djali këto shabu mën baba, me nënën e vetë. Edhe ka përë ka më qikosh dhejvi i gjenetit. Po të babë, së pëmoj me kuptu qka e do, qka e do dash me thonë, kjo është dhej i oborri tonë. Tha dash të me të bo këtë shembul se pejga mesëm ka thonë gjenetit është nën themën e nonës. Andaj, thot e mbusha dhej me tregu se qëto e ki gjenetin ti. Edhe une. Aj, edhe ka dash me respektu në nënën e vetë, Lukman Hakimi, por edhe ka dash me i tregu gjallit vetë se kjoj hak të madhë ndaj dhej nënës. Për fatë e keq, shumë për i të rinjive, sidomos, ku të martuan, pra, e në shkaluen shpesher nënën, edhe pse nënën nuk do të mendu një gjithë tilë, nga se edhe gryja du të me kuptu që djali i nënës, ose burri i saj e ka gjenetin të nëna. E gryja ku e ka gjenetin? E ka të burri vetë. Nëse respekton burrin, e ka gjenetin. E burri ku e ka gjenetin? Të nënave. Pra është zingjir i cili lidhët njëri pas tjetërit. Andaj nuk është gruja mira e cila tenton me domos, me shmos, me lërgu djalin nga nëna vetë. Aty është lumëtëria jonë, për të arsye kanë thonë ulemaja, sa do që plakot nëna, që me thonën, në hatjet e saj, ofshamat e saj në shpi, janë rahmet për atë shpi. Sa e sa rahmeti ka qenë i Zotit në atë shpi, ku ka pas babë dhe nënë, kur ka vdek, nuk është maj rahmeti një. Andaj, i lumëjaj që ka gjallë prindrit e ti, si do mos nënën, aty e ka gjenetin Allah të zogjelë. Për të arsye, ka thonë ulemaja, shpesh herë, kur një njeri ka sukses shumë, moral, sjellje, ndije, në biznis, shikone se pas ti fshehet një lutje e nonës. Pse, ka thonë pejga me sem, doaja e prindit për e vladin nuk thejet mbrapa. Na e shdo prind që e ki, e shdo halë që e ki njetë, nëse donë Allahu me ta lecu, telefonoj nonës, nëse nuk jetu banu ma to, oj non, kom nevoj për lutjen tënde. Edhe nëse ti, je e që i respekton nonën, edhe nonën e bon doan me zemër për ty, s'ka perde, mes Allahut azogjelet dhe doas nonës. Andaj, shfizoni, prendi se i keni gjallë, shfizoni premisat e tyre që i keni ndaj Allahu subhanu wa ta'ala. Nga se, ku të shon doaja nonës, doaja jote nuk mutin me që. Ka sa Allahu i ka dhonë vlerë, peshtë madhe, i ka dhonë nonës edhe babës. Edhe pse për fatë keqë, kjo vlerë duhet që të ripërtrijet në mesin, si të mos të rinjeve tanë po flasë, 30 vjetë e poshtë, shumë prajkë për i tyre, jonë duke i adhonë hakun si duhet babës edhe nonës, edhe pse edhe ata jonë bo prindë, mirë po ose dunjoja, ose pra ka ndikua dhe ndoshta dhe gruja, apo shushiria që
me mos me jadhon hakun nanës edhe babës. Ai që e ka nënë e babën gjallë, le të vepron edhe le të mos nguron që të falenderoj Allahun edhe të kujdeset, për të. Nga se nëna dhe baba janë shkak respekti tyre që Allahu ka thonë Imam Ahmedi me t'i falë gjunat e mdhaja. Ki bodë një gjunat malë në kalumen, po shumë dhe alkohol ki pi, ose ki lujtë bëgjotë dhe ki haru kejtë mu pendu. Shkaku i respekti që ti abon nënës, një hedije e qënë për Bajram, ose një telefonat i abon, nëse si jenë shpe, ose jenë shpe, po është të banu me vlavin, ja përgatit një surprizë nënës. Qëfar surprize? Vjen e merë për shumë për drekën e Bajramit. A ka surpriz më të madhe kjo? Po hajde po prekët lavi qëtër që ato banu me ato, leje darkën. Surprizën nënë veç ty të kumarë. Pasha Allah, nona që e shkel në darkë, komën e sajnë, shpinë tonde, ajo shpi është kejtë me bereqet. Se në shpi ku ka razi mes e vladit edhe prindit, aty shpi, ajo shpi është shpi e hajrit edhe shpi e bereqetit. Andaj pasdo njerit sukseshëm, moralshëm, edukativ, me dije, me biznes, me pare, ta dini që pra paskin, krejt, është pra apo fshehet duaja e nonës. Këto s'pe thamune, to e ka thonë shumë ulema para nimi vjetëve, të cilët vetë kanë thonë që e kemi përdor zhitonin, e kemi përdor kreditin, pra mes neve edhe zotit nonën, ka se nuk ka perde, mes dua saj edhe Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj besimtari musliman e ka shfryzu këtë çështje për t'ju kthyer Zotit xhelalu ala. Vetëm një thirrje kuranore po e ceki këtu. Këtë çështje. Allahu azza xhel ka lajmëruar se ka mëshirën e madhe. Mirë po shikoni bujaria e madhe e Zotit ndaj neve. Më na ka thonë neve që sikum dënu, sikum kriju bëm ju dënu. Kom që më ushtim në xhenet më ju kënaqsh me të mirë që sikum kriju. Shka tha Zotit? Kul ja ibadija alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Aliu radiallahu anhu thot për këtë ajet, ajeti ma shpresë dhënës në Kur'an, cili është? Që ajet është? O ju robrit e mi, o ju të dashurit e mi. Vesh ndalu edhe le gjyko. Çfarë thirrje është u bë Zoti? Kuj për i drejtohet? O ju robrit e mi të cilët e keni shkel vijën e kuqe. S'keni lonë gjuna pa bu. Allahu Akbar. As po thot, o ju mëkatar. O ju që e keni lodhë vetë me gjunaë. Shka po thot, o ju robrit e mi, o ju të zgjedhurit e mi. La ilaha illallah. Asrafu ala anfusihim. E kanë te kalu me gjunahe. Mos ka gjuna që s'kalon pa bo. La taqnatu min rahmatillah. Kur bre, kur, mos i hupni shpresat në mëshirën e Allahut azza xal. Pse o Zot, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Nga se me të vërtet Allahu i fal të gjitha gjunahet. Pa përjashtim. Kë gjunohat që këmë bu, që 10 vjetë që këmë fala, ka i të fala Allah. Ja u firu dhënu me gjemija. Allah i falë të gjitha gjunohat, nëse është aje që falë. Wa me ja'mel su'en, au jadhlim nefsehu, jeste gëfirun me jeste gëfirile, ja gjithile gafur uhime. Aje cile e bon një të keqë, ose i bon padrisi vetës, sa gjëronë Ramazanin, se falë namazin, pastaj i bjen pishmon, thumë me jeste gëfirile, pastaj penduat Allahu xhel, yajidillahu ghafurur rahim. E gjen Allahun falës të madh që Allahu ja fal këto gjëra. Allahu akbar. Andaj ky muj bekum na mëson pra se duhet më pendu te Allahu azza xhel. Edhe Allahu i ka bua thirrje të gjithë më pendu. Ja ju alladhina amanu tubu ila Allahi jami'an. O ju që keni besuar Allahun, pendohuni tek Allahu të gjithë pa përjashtim. Punëtori thjesht, shef, hoxh, xhamat, profesor, njëri i thjesht, doktor, producent, mjek, inxhinier, krejt, xhamian, të gjithë. Pse Zoti ka bërë këtë thirrje? Për shkak se nuk ka njëri të përsosur, nuk ka njëri pa të meta, nuk ka njëri me pa gjunohe. Argumenti kur ajo kështu po thot. Po kush e ka thonë atë? E ka thonë atë pejgamberi. Ku është argumenti? Ka thonë një hadith vërtet, thot
Kullu bani adam khata un. Të gjithë, pa përjashtim, bita ademit jonë më katarë. Bojnë gjunohe, gra, burra, i madh, i vogël, plak, i pjekur, i papjekur, të gjithë. Me përthot, ma i miri nga mesi gabimtar dhe ma i dalluari është ai cili e pranon gabimin edhe kthehet edhe nuk e përsërit. Andaj, pamundësia mos gabimit nuk është, nuk e kemi atë luks, atë çështje, nga se Allahu na ka kriju që me adhuru ata edhe me gabu, edhe me ju kthy Allahu subhanahu wa taala. Nga se nga njëherë njeriu gabon, edhe Allahu azhajal e don më shumë gabimin e tij se mos gabimin. Pse? Se ka mundsi ka kalon një kohë gjatë se ka pa Allahu këtë duke qit lot për Allahun azhajal. Pse me qit lot? Nga se ka thon pejgamberi selam la yali jinnar. Nuk e ka plon zjarmi i xhehenemit syrin i cili ka letu për Allahun azhajal. Për arsye pejgamberi selam ka bëu dua që Allahu më ruaj nga ai sy i cili kur pa zemrën ngure ka, kur nuk leton nga frika e Zotit, nga dashuria e Zotit, nga përmallimi për namazin, për agjërimin, leton ai sy hyç. E atë sy që leton për Allahun Azza wa Jall nuk e prek zjarmi i xhehenemit, Allahu e ruaj nga xhehenemi. Pastaj kemi thënë se kimu i bekum në të ashtu na mëson devotshmërinë. Dhe kemi thënë se devotshmëria dhe agjërimi kanë një lidhje interesante. Cila është ajo lidhje? Se devotshmëri do thotë të largohesh nga çdo gjë që e ka ndalu Allahu dhe të vëprosh çdo gjë që ka e ka obligu Allahu. Kjo është devotshmëri. E agjërimi çka është? Agjërimi lidhet me devotshmërinë për shkak se duhesh me u largu nga gjëra që i ka ndalu Zoti prej kohës së imsakit deri në kohën e iftarit. Duhesh ta ruash, ti ruash gjymtyrët e tua për të gjitha. Andaj kjo është devotshmëri. Për atë arsye, devotshmëria ka lidhje të ngushtë me Allahun Azza wa Jall. Edhe e dyta, devotshmëria ka lidhje të ngushtë me agjërimin, nga se agjërimi është ibadeti sekret mes robit dhe Zotit. Edhe devotshmëria është sekret. Pse? Allah ka thonë: "Wala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Thotë mos e lavdroni veten, me thonë unë jam më mirë se filani, nga se Allahu e din kush është më i devotshëm në mesin e ju. Dhe kjo është çështje sekrete. Andaj nuk e dim. Mo ki xhamati shumë i thjesht o shumë më i devotshëm se imami i tyre ose hoxha. Na nuk e dimi gjithë të tillë. A ka mundësi me qenë gjithë? Po, ka mundësi. Andaj, kjo sekret. Edhe devotshmëria sekret mes robit dhe Zotit, edhe sekret është, pra, agjërimi, sepse mund të ullit me neve në sofër dikush, mund të fillon ngrënia e ushqimit pirjen me neve, por mund të mos ketë agjëruar fare. Andaj është sekret mes robit dhe Allahut, Azza wa Jall, nga se ibadetet e tjera, haxhi dhe një zekatit, po edhe falja namazit mund të bën edhe me syofasin, nga se janë momente të shkurtra, për shembull namazi mund të kryhet për 20 minuta, haxhi edhe kështu me radhë. Pra, këto namaze apo këto ibadete rrezikojnë më shumë nga syofasia, kurse ai më agjëru 30 ditë, me një 17 orë pa ngrënë papir, pra një gjë e tillë nuk bëhet për syofasi, mund të bëhet një 2, por jo 30. Kjo zakonisht kultivon pra sekretin mes robit edhe Allahu subhanahu wa taala, dhe se kultivon devotshmërinë. Gjithashtu kemi thënë se ihsani ka lidhje bamirësie me kuna me agjërimin. Për shembull, çka do thotë ihsan? Pejgamberi selam ku ka ardhur Xhibrili më mësu dinin fen, shkollën e fes, musliman, besimtar edhe bamirës, shkolla më thotë është bamirës muhsin. Çka është ai kanë thonë ja Rasulullah, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka thonë pejgamberi ihsani është të adhurosh Allahun azza wa jalla sikur se je duke e parë atë. Edhe pse ti nuk e sheh, Allahu të sheh. Për shembull, e ke vënë me agjëru. Edhe dëshiron me e prish. Mirë, po e din që Zoti po të shef. Njerëzit po të shohin. Edhe je vetëm në dhomë. E ke marrë një pije të ftoftë. Kur kush po të shef? A ke mundsi me pije atë pije? Po. Apo shef dikush për njerëzve? Ja. E pina do kryj puna, po bëhesh sikurse do vani jetu agjëru. Mirë, po vet kjo pija, afrimi i pijes edhe mos pirja asaj ngathën tek ti ihsan, bamirësi. Pse? Ta ngulit në kokën tënde dhe ta jep ta vetdison trurin se Allahu të mbikëqyr edhe ati nuk mund t'i fshis askund. Dhe kjo kultivon një farë ihsani, bamirësia mes kujt, mes krijuesit edhe krijesës, pra mes besimtarit edhe Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye, agjërimi pra e kultivon edhe ihsanin, nga se njeriu e agjëron Ramazanin, pra sikur se e shef Zoti vet, mirë po edhe pse ki nuk e shef Zotin e vet, Allahu azza wa jalla pra e shef ata subhanahu wa taala.
Dhe gjithashtu, prej qashtë dhe prej qështjeve të pendimit është edhe, se pejgamberi sa me kemi cek rastin, që një ditë për ditëve, hypi në mimber. Edhe normalisht, shkollën e parë tha amin, dytën amin, tretën amin. Hypja pejgamberi sa mimber ka ndodhë dy herë, dy rastën atë kuptimin e fjallës, përgjithshme. E para është, ka hypi mimber tre shkollë, një, dy, tri, kur ka mojtë hytëbën. Mirë po nga një herë, mos pasje e mikrofonit, mos dukja dohon e njerëzve që jenë mbrapa, i dërguja Allah edhe pse s'ka qenë hytbe, ka pas raste për me majtë fjalimin, ka hyrë pak më lart. Sikur sot që majnë kretart e komunave apo që me hyrë pak më lart se njerëzit, me pa njerëzit kush që shtek edhe çka po fol. Edhe më udhëzu zëri më mirë. Kështu ka praktiku pesa, po dy llojet mimberëve. E para është kur thotë ka hyrë mimber, ka mundsi ka qenë duke majtë hytbën. Mirë po kanë herë, ka dosh me e majtë një fjalim. Edhe normalisht shokët e pejgamberit i thonë ja Rasulullah, nuk të kemi pa ty të bukë kështu, qëra herë shka për meselja kështu. Atër pejgamberi më tha, kur hypa shkallën e parë, tha Gjibrili, lërgë rahmetit dhe Allahu qoftë ai cili, e zën në Ramazani edhe nuk bëhet shtebeb, shtebeb shkak në Ramazani mi afalë Allahu gjinohet. Mjerë i lërgë rahmetit dhe Allahu qoftë ai cili, i zën dy prindi gjallë në kujdesin e ti, ose njërin prej tyre e ata nuk bëhen sebeb që me fitu ki gjenetin. Edhe fundit lërë gahmetit Allahu qoftë ai cili për mendit emni jem Muhammed. Pra edhe ai nuk thot Allahumma salli ala Muhammedu wa ala ahli Muhammed. Andaj Ramazani është shans me në falë gjunat, është shans Allahumma në pranu pendimin. Dhe nëse në Ramazan nuk e kemi fitu këtë qështje, atër pas Ramazan të kemë qenë vështirë për shkak se lirohen edhe shëjtanët. Pra dhe syje kanë thonë ulemoja që besimtari musliman pra e ka shfridzu këtë muj për cili besimtar po flasim, për ata i cili është elitë e zgjedhur tek Allahu subhanahu wa taala dhe i cili sinon pranësinë e Allahu subhanahu wa taala. Dhe për gjërat që i kemi fol është se besimtari musliman pra e kultivon sinqeritetin përmes ibadetit apo përmes agjërimit. Për ata syje ka thënë Allahu azza wa jalla në hadith kutsi, kullu amalu ibn adam fatidaf. Çdo vepër e bijit Ademit shumë fishohet. Pra الحسنه بعشر امثالها الى 700 ضعف اميره شبربليت برام مع 10 تيلا ده ن 700 فيش الا الصوم فانه لي وانا اجزي به برش اجنيمت غسه ايش بر مو ده اون شبلي برتا باساي ثوت الله يدو شهوته وطعامه من اجلي بيري اديمت الا ابشن يجي كابوس الله ده وشيمن بشكاك ميه كيو سينشيريتيت كولتيفون ثوت للصائم فرحتان برجلوسن كادو غزيمه Farhatun inda fitri, gëzimi i parë kur qel iftar, wa farhatun inda liqai rabbih, dhe gëzimi i dytë kur takon Zotin e vet. Wa lakhalufu fi fami saim athyab inda Allah min rihil his min rihil misk, dhe era që del nga goja e gjusit është më dashur tek Allahu azza wa jalla, pra era e parfumit. Imam Qurtubiu rahimullahu dhe Ibn Jauzi kur e kanë shpjeguar këtë hadith kanë thënë pasi që shumica e veprave rrezikohen pra nga syofasia riaja, agjerimi nuk mund të shë asku shqetër posë Allahut Azza wa Jell. Andaj edhe Zotit Gjellewala i e ka dedikuar vetë vetës agjerimi dhe ka thënë i le epshit për hirë timin. Pra, pse muslimani largohet nga gjërat që i ka të lejume? Kur nuk është agjërushum, për shka i bon? Pra Allahut Azza wa Jell, le të thotë dikush mos ju afro gruës 3 muj ose 4 muj, nuk ka mundësi me bosabër. Pse e bon këto? Për shkak se e din që është periudhë ndoshta jo shumë e gjatë, por e din se çfarë shpërblime pra si, e, Allahu i jep. Andaj Ramazani është shkollë që e kultivon tek njeriu, tek besimtari musliman, pra sinqeritetin, edhe e kultivon pra moralin. Pra ashtu ka thënë Mojuzi rahimullah, të gjitha agjërimet, të gjitha adhurimet, pra mund të shihen në vepër. Agjërimin pra është shumë vështirë pra ta shesh, nga se të gjitha agjërimet përderisa mundsohet shifja në vepër rrezikon nga syofasia, por agjërimi nuk i ka këtë komoditet, edhe është më i mbrojtur nga syofasia. Dhe normalisht syofasia është mëkat i madh dhe mëkat i cili e prish pra agjërimin e njeriu të Allahut e rujt. Për këtë arsye dietarë musliman kanë sjellur një shembull konkret për devotshmërinë dhe sinqeritetin, duke thënë se Sama Daud ibn Abi Hind 40 sene la ya'lamu bihi ahlihi kana khazazan yahmilu ghada'ahu fiyatasaddaqu bihi fi tariq. Ka thonë në moja Daud ibn Abi Hindi ka agjëruar 40 vjet rradhazin dhe nuk e dinte këtë agjërim që ky burrë vet po agjëron, as gruaja, as fëmia, as kush nga familja e tij. Thot ishte tregtar i mëndafshit, ushqimin e merrte me vete dhe e jepte sadaka për gjatë rrugës. Çfarë bënte kë?
Gruaja vet nuk e ka ditë që është duke agjëruar. Për t'ja hupur shipën, thot populli, për mos me diktu gruaja se burri është agjërushëm, çfarë bënte? Pra merrte një ushqim, e merrte bukën ose lynte me diçka me gjell, edhe merrte me veti. Pse e bënte gjë të tillë? E para e bënte që gruaja vet mos me mendu që kjo është agjërushëm, s'u merr kur bukë me veti, nga se vanohej gjatë biznisit, gjatë rritjes, edhe merrte bukë me veti, edhe normalisht gruaja llogariste se kjo është duke agjëru. Duke mos agjëru. Mirë, po kush e ka diktu? E kanë diktu pra fukarat, të cilët kanë prezentu afër dyqanit të ti, dhe kanë vrejtë që ki njeri çdo herë po vjen me bukë, po vjen me ujë me veti, por kur nuk po e shoh me as tu pi ujë, as tu ngrën ushqim. Dhe pasi që vdish, domthon Davud el-Hindi rahimahullah, shkuan domthon fukarat në vurrimin e tij, edhe normalisht shkuan dhe treguan rastin e këtij dietari, e këtij pra tregtari i cili mirte me biznesin e mëndafshit, dhe gruaja e tij 40 vite ka qenë e martuar me të, edhe nuk e ka ditë që burri vet pra po agjeron një ditë po, edhe një ditë jo, 40 ditë. Kurse për fat të keq ne një vepër të vogël e bojmë, më njëherë mendojmë të ta shfaqim te gruaja, të krenohemi pa familjarëve edhe të tjerëve. Andaj vepra sa më pak me ditë njerëz është më afër sinqeritetit. Mirë, po dikush thotë e kumbo një punë para 2 vjetëve, po atë njëri që e kumbo këtë punë i ka rëshit goja, edhe më ka livdu me një mezhlis. Çka më bë këtë rast? S'kam dashur më përhap. Atëherë një sahabis i ka ndodhur një problem i tillë. Edhe i ka thonë ja Rasulullah, amiltu amelen, e kumbo një punë që se ka ditë kur kush deri tash. Por ai ngrohtë i fukaroi e shkret, i ka rëshit goja dhe më ka përmend. Thotë u përhap ky muhabet mesin e njerëzve, unë thotë po ndina mirë diçka. Thotë ja Rasulullah, kum horn hall, po ndina mirë. Ama kënaqësis më kanë përhap jo më pse po mbuat llafe për mirë, po ndina mirë. Pejgamberi selam ja ndoj dorën shpatullë dhe i tha hadha bushra ajil lil mu'min. Kjo çka ka ndodhur thyje është pra përgëzim nga Allahu Azza wa Jall i përshpejtuar. Ka dosh Allahu me të fladit zemrën këtë dunjë me këtë punë që mirë që e ke bë, edhe të harrosh problemin edhe botën tjetër. Dhe kjo nuk është syefasi nga se ti nuk e dosh me të përhap vepra jote e mirë. Andaj kjo është një rezumi i shkurt rreth ligjëratave që jemi mundu t'i trajtojmë gjatë pas ngrënjës së iftarit. Elusallahu azza wa jalla që Allahu azza wa jalla na fal gjunat. Atu ku e kam qelluar gjatë këtyre ligjëratave, pra është prej Zotit dhe mirësive të tij. Atu ku gambu është prej ignorancës edhe mosdijes teme. Zoti ju nderoft, Zoti ju beqatoft me të mira. Allahu ju shpëlbof që keni ndarë kohën me na dëgju. Dhe kjo ishte normal rezumi i ligjëratave që kemi mbajtur pas iftarit, kurse rezumi i ligjëratave që kemi mbajtur në sufir e kemi mbajtur para 2 nedeve. Zoti xhelalu ala u apron sugjerimin, ju dëshiroj sufir të këndshëm, agjërim të lehtë, elus Allahun që të na bëj prej të prevuarve nga xhenemi, edhe të na bëj prej të pranuarve, edhe të na bëj prej banorëve të xhenetit. Andaj i lumi ai që fiton shpërblimin më dhor të agjërimit, ai është pra xheneti, dhe i lumi ai që e fiton shpërblimin e dytë të agjërimit, ai është shpëtimi dhe mbrojtja nga zormi i xhenemit po gjithmonë. Zoti i mëshmirë, alhamdulillahi rabbil alamin.